Helga kożyjca, seć powien aj trimi, po szkre plumba, trim Halim Brahimi. Kur ishte i vogen, ne vite rinore, altin brez e mbante, ne bankat shkullore. Por udbes cerbis, Halimi i ronsy, ishte i përndjekur dhe ne arati. Që atu nga shkolla, unis në demonstrata, Halimi u bashkua radheve të gjata. E po bojnë thirje të gjithë për liri, për Kosovën ton dhe për pamvarsi. Demonstrata u lidh besa, për liri thas mudhin se tjeta, altin brez e pushkën dor, se duron shkaun o moj Kosovë. Kur Halimi su dërzue, nga Serbia që ishtë kërkue, kur i gjallë si u karon dor, tha për liri du më ra dëshmor. Nga bregu hajdinit, lartësi atje të ora delit, Halimi e qëlloj shkaun me plumbin e snajperit. I shpejt ishte Halimi, plumbin tyt me shti, nga shpejtësia që kishte, i hoqi ato dulbi. Tash po thret Kozhica, ku je Halim o vlla, atje në prekaz, ushtart po dojnë me t'po. Atu ku krisi pushka e Adem Jasharit, bashk me shlirimtaret, shokt e idealit. Heu shfa luftet madhe, Halimi se që po ban, nisur nga prekazi e deri në Oshlan. Niset nga Oshlani e del në Qyçavic, luftë madhe trimi po ban në Drenic. Zbret nga Qyçavica, në Kozhic po don me shku, ran prite kur disur, armikun me luftu. Shumë plumb bashkrep Halimi, me pushk e me revole, në pozicionet armikut, po gjuan me bomba dore. Plumbat ju hargjuan, e ndet pa municion, një plumb i armikut, në këmb e qëllon. Përsëri po gjuan, armiku gjakatar, trupin e Halimit, plumbat e kan marë. Zemren e këti trimi, e godet një plumb i zi, e dha jetën Halimi, dëshmorë në përjetësi. Lavdi!